për këtë arsye vëllezër të ndërsh, Sheikh Albani Allahu e mëshiroft akon ai cili ka pa mas largti dhe ka qenë mai suksesshmi që ka bën revolucion botëror, i cili ka thonë mes me dhe te ka argument. Të gjithë imamët janë imamët tonë, të cilët përfitojmë nga të gjithë mirë, po çdo kujt i mirët dhe i lirë, kujt i mirët dhe kujt i lirë. Ai që e qëllon dhe përputhet me hadithin e pejgamberit Allahu t'ia mur, ai që e gabon, ne i dhejmë Allahu e shpërblef me përmundin që e ka dhonë, nuk e fajsojmë atë, mirë po e ndjekmi pejgamberin Allahu se ato na kam mësu kështu. Edhe krijet kjo mesin. Amo kjo ka bon revolucion botëror për këtë arsia dash kjo mundon. Që neve pasusve të sunetit me nëndohë në 4 pjesë, 10 pjesë, sa është e mundur. E pastaj dalin e ndacakët në për media dhe të nga tregojnë se na Ahlel Bejti. Ahlel Bejti është i pastër nga ju. Ahlel Bejt, na e dojmë pejgamberin dhe familjen e ti. Ju me dash pejgamberin Allahut, ju e kishin dash hadithet e pejgamberit Allahut. Jo me pas dash pejgamberin Allahut, i kishte dash shok të pejgamberit Allahut. Me pas dash pejgamberin Allahut, i kishte dash, i kishin dash ata që e ka dash më së shumë ti pejgamberin Allahut. Kanë e donë ja Rasulullah Amr ibn As, transmeton e pyeta pejgamberin Allahut, kanë e donë më shumë tha Aish. Tha nuk vetëm prej grave, po prej burrave tha babën e saj Abu Bekr. Për këtë arsye vëllai të ndershëm si thotë e Buzura ato tentuan që ta rënojnë Kur'anin dhe Sunetin si arritën, për këtë arsye ato insistuan Shia dhe insistojnë sot e kësaj dite të rënojnë barësit e Kur'anit dhe Sunetit. E Kur'anistat janë pjellë e tyre, kilisht e tyre, nuk kanë dalim njëni me qëtë, për shkak se këta janë ata që janë përqendru në sulmin ndaj haditheve të pejgamberit Allahut, dhe ato janë përqendruar në sulme kundra barcave të sunetit pejgamberit Allah. Dhe këto janë ata të cilët ndeshen me Kur'anin e Kerimin me shumë fjalë porositë të Allahut në Kur'anin e Kerim, dhe këto janë ato shiet të cilët pretendojnë se ki Kur'an që janë mesin tonë nuk është Kur'ani i plotësuar. Po kur ana Kur'ani i plotë të Kur'anit të Fatimës, e ku gjendet ai? A thot kja është me Imam Mehdiun, i cilin e presmi për çdo moment me dole. Këto i ka bashkuen më leftin dhe islamit. Për ata i dhe i më bashkuen tash në për media. Atërve, cilin do shë media me dole, e kanë hapsirë. Ndërsa ne, nuk i kanë hapsirë. Ato të ngjajshëm me ne që janë, nuk e kanë hapsirë. Për çka këse ju ende nuk jeni pasteru, ende nuk jeni filtru në filterat e armiqve të islamit. Duni ju me bon stash dhe kurset e to dhe me dal një njeri cili pretendon se gjenet nuk ka, zjarë nuk ka, shejtan nuk ka dhe kështu më ra. Dhe kërë ndëgjove këta shejtan që nuk ka më kujtu, pyqja e qifutit që e pyti Ibn Abbasin dhe i tha se te ju kur jini namaz, a ven shejtoni me ju bo vezvesën? A ja përzin dhe reqatët? Tha po. A ja përgjin, ba ja përzin dhe surët? Tha po. A ju ban juve namaz kur tjeni mos tjeni përqendrua namaz? Tha Ibn Abbasi, tha po. Tha neve që i fundve. Hiq, kur s'na i tolovit reqatët? Tha Ibn Abbasi, po qka të lipe shejtoni se hajdutin shpjen e gjek nuk hin se s'ka shka me morë? Shka të morë të ju? Se shejtoni me këtithu shka të morë? Qfa patët ju që i afrut këti umet ishte ju me arë shejtoni me ju grabit diçka për deri sa ju jeni ata iblisat, shejtanat që i luni rolet e tyre, bile shejtanat janë talebet e juve.